Verës po i vinte fundi dhe vjeshta me shinde e vrintur po afrohej. Megan qëndroi në dritare dhe shikoi perëndimin e diellit. Ajo ishte shumë e trishtuar dhe e pikëlluar, dhe për arsye të forta, të paktën, ajo besonte që arsyet e saj ishin të drejta. Ajo ishte shqetësuar për problemet financiare dhe martesa e vrullshme djalit të saj të vetëm. Përveç kësaj, gruaja kishte frikë nga pensioni i afërt, sepse nuk ishte të ardhur ashtes dhe familja e saj nuk po ia mbushte syrin për një të ardhme të mirë. Për para se të fillojmë, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo. Megan vazhdimisht i ankoi burrit të saj për djalin e tyre, i cili jo vetëm që nuk punonte vetë, por edhe gruan e tishtazën e solli në shtëpinë e tyre. Edhe pse vajza e re, dashuria e djalit të saj, Polly, filloi të jepte një kontribut të rëndësishëm në buxhetin e familjes, Megan ende e konsideronte nusen e saj një sfungjer të panevojshëm. Sipas mendimit të saj, puna e Polit nga shtëpia në kompjuter ishte e çuditshme dhe ajo vazhdimisht i la të kuptohet Polit se duhet të gjente një punë normale dhe të mos turpëronte familjen duke punuar nga shtëpia jo si çdo njeri normal. Nga ana tjetër, ajo asnjëherë nuk i bënte presion djalit të saj, i cili ishte i papunë dhe jetonte me paratë e gruas dhe të prindërve të tij. Burri Meganit ishte një burri sjellshëm dhe çdo herë përpiqej të qetësonte gruan e tij të zemëruar, duke i folur për zgjedhjet e djalit të tij. Ai mendonte se ata duhet të pranonin zgjedhjen e djalit të tyre dhe të ishin të lumtur që nusja e tij po bënte dhe fitonte para të mira, dhe se ajo që duhet të bënin ishte të nxisnin djalin e tyre që ai të punonte njësoj dhe të rriste të ardhurat në shtëpinë katërantarshe. Një ditë Poli dëgjoi një nga këto biseda të vjerës së saj. Megan nuk e kishte dëgjuar nusen e saj të hynte në shtëpi, dhe ajo ofendoi pa turp duke bërtitur fjalët e saj banale për nusen. E reja e dinte se vjera e saj jo vetëm që nuk e pëlqente, por e urrente vërtet dhe këtë nuk e fshente dhe aq mirë. Pavarësisht se si fitonte dhe duke i Poli dhe sa angazhoi në shtëpi, vjera do të kërkonte gjithmonë të meta tek ajo. Vet Poli nuk mendonte se ishte e keqe. Përkundrazi, ajo ishte e sjellshme dhe e përgjegjshme, e gatshme për të ndihmuar dhe gjithmonë sille mirë me të gjithë në familje dhe jo vetëm. Poli qëndroi në korridor dhe mendoi se do të dëshironte shumë të jetonte veçmas, të largohej nga tmerri nëpër të cilin po kalonin. Por burri i saj nuk punonte, kështu që ata nuk mund të përballonin të merrnin me qira një apartament. Përveç kësaj, së shpejti ajo do të kishte një fëmijë. Duke menduar për burrin e saj, ajo u ndje lënduar. Ajo ishte shumë e sigurt se ai nuk donte të kërkonte një punë, dhe as që e kishte mendje në vendet e lira të punës për ta larguar nga shtëpia dhe për t'u pavarësuar nga presioni që kishte. Ata u martuan, mezi u njohën, sepse Poli mbeti shtatzën aksidentalisht, dhe tani ajo u pendua shumë, sepse Tom doli të ishte djali një mami që ishte mësuar të jetonte me gjithçka të gatshme. Ai nuk nërmerte asnjë iniciativë për të përmirësuar situatën. Me këto mendime të pikolluara, gruaja shkoi në dhomën e saj që të mos kishte nevojë të shinte vjerën e saj. Kur erdhi koha për të lindur, Poli mbërriti vetëm në spital, pasi Tom nuk pranoi ta shoqëronte. Pas disa orësh punë të vështira lindi një djalë. Tom dhe prindërit e tij mbërritën vetëm 2 ditë më vonë. Sapo Megan hyri në dhomë, ajo filloi të inatosej si zakonisht për pamjen e nusës së saj. Por gjëja më e keqe filloi kur gjysha pa nipin e saj. Me neveri Megan mbërtiti që një fëmijë ka që shëmtuar nuk mund të lindte në familjen e tyre. Dhe tani ajo ishte e sigurt që Poli mashtroi qartë djalin e saj dhe fëmia nuk ishte i tij. Ajo e quajti me përbuzje dhe fjalë të tmeshme nusen e saj dhe doli në korridor. Burri i saj nxitoi pas, pa dyshim. Tom mbeti në dhomë duke ekzaminuar në heshtje fëmijën. Kishte një shenjë të madhe lindje në ballin e foshnjës dhe flokët e tij të trasha ishin të zeza, ndërsa Poli dhe Tom ishin bjond. Pas disa minutash ekzaminimit të foshnjës, Tom tundi kokën me këmbgulje dhe u largua pa fjalë. Poli u trodita shumë sa nuk e besoi më një herë atë që po ndodhte. Ajo ende qëndronte dhe priste që burri i saj të kthehej, por ai nuk e bëri. Ajo e telefonoi, por ai nuk u përgjigj. Poli u shtri në shtratë dhe shpërtheu në lot. Disa ditë më vonë, Tom nuk erdhi për të marrë Polin dhe djalin e tyre ditën e daljes nga spitali. Prindërit e Polit ishin me pushimin në një vend tjetër, kështu që ajo i kërkoi shoqes së saj të merrte në shtëpi, por vjera nuk e las në pragun e derës. Në vend të kësaj, ajo thjesht hodhi valixhen me sendet e vajzës në rrugë. Poli u përpoq të fliste me Tomin, por ajo thjesht nuk e lejua nga vjera e saj dhe ai nuk donte.
Poli nuk ishte zgjidhje tjetër veç se të shkonte te shoqja e saj. Pas në makinë, ajo ende shpresonte se i shoqi do të përpiqej ta ndalonte, por ai nuk e bëri. Ai thjesht qëndroi pranë nënës së tij dhe shikonte se si makina me gruan dhe fëmijët e tij po largohej. Burri u besoi fjalëve të nënës së tij dhe kishte frikë se mos e humbiste kompensimin. Disa ditë më vonë, prindërit e Polit u kthyen nga pushimet. Ata ishin të tronditur nga ajo që kishte ndodhur. Gruaja u kthye në familjen e saj të lindjes dhe babai dhe nëna e saj e ndihmuan atë të shërojë nga një goditje e tillë fati. Ata u kujdesën për fëmijën, i cili quhej Alex, dhe Poli punonte gjatë gjithë kohës. Si rezultat, 4 vjet më vonë, gruaja u zhvendos në banesën e saj. Në atë kohë Tom dhe Poli ishin divorcuar, por statusi një nëne beqare nuk e trëmbi atë. Ajo bëri gjithçka për të krijuar një të ardhme më të mirë për djalin e saj. Djali po rritej dhe një ditë Poli i tregoi se si kishte trajtuar babai i tij. Ai kishte parë fotografitë e burrit dhe e dinte se nuk do ta falte kurrë, dhe nëse do të lutej në gjunjë. Djali ishte shumë i talentuar dhe që nga fëmijëria ndërronte të bëhej mjek. Ai shkoi në shkollën e mjekësisë dhe u bë kardiokirurg në moshën 35 vjeçare. Djali Polit ishte një specialist i kualifikuar dhe ai kishte një familje të mrekullueshme. Poli ishte shumë krenare për të. Nga ana tjetër, Tom nuk ishte arritur kurrë asgjë në të gjitha vitet pas Polit. Ai u martua për herë të dytë shumë vonë, gati në moshën 50 vjeçare, me një grua dembele që donte të jetonte në kurrisë të dikujt tjetër. Vetë Tom, por edhe dikur vjera e saj Meg, u penduan që një herë përzun nga shtëpia Polin që punonte shumë. Në martesën e dytë të Tomit, ai kishte një djalë që ishte shpesh i sëmurë. Në moshën 6 vjeçare, ai u diagnostikua me një defekt në zemër. Kur Tom së bashku me nënën dhe djalin e tij erdhën te kardiologu për një takim, ata ngrinë të tronditur kur pa mjekun. Një kopje saktë e Tomit qëndronte para tyre, përveç flokëve të zeza dhe shenjës së zbetë të lindjes. Alexi njohu gjithashtu sepse si fëmijë shpesh shikonte fotot e të afërmve të tij që i kishin trajtuar aq mizorisht nënën e tij dhe atë, pa thënë asnjë fjalë. Ai njinte. Mjeku ekzaminoi fëmijën, shqyrtoi të dhënat mjekësore dhe caktoi ditën e operacionit. Pas takimit, Tom dërgoi nënën dhe djalin në shtëpi dhe qëndroi duke pritur jashtëzyrës së Alexit. Ai donte të kërkonte falje për gabimet e së kaluarës. Ai ishte penduar për gjithçka që ndodhi. Papritur ai pa ish gruan e tij Poli në korridor. Koha ishte e pamëshirshme për të, por ajo ende dukej shumë breslënëse në 50 vitet e saj. Edhe ajo e njohu, por pa i thënë asnjë fjalë, hyri në zyrën e djalit të saj. Tom shikoi zbet në derë pas së cilës ish gruaja e tij ishte zhdukur dhe më pas u largua. Erdhi dita operacionit dhe pas disa orësh, Alexi doli nga salla operacionit duke bërë të ditur se gjithçka shkoi mirë. Tom u përpoq të thriste mjekun djalin e tij, por Alexi i tha me ashpërsi se ai ishte vetëm mjeku kujdestar i djalit të tij dhe më pas doli nga dhoma. Babai ishte i zemëruar sepse donte shumë të kishte një djalë të rritur dhe të suksesshëm. Ai fajsoi të gjithë rreth tij, duke mos kuptuar se ishte faji i tij që djali nuk donte ta njinte dhe shkatëroi një familje që mund të kishte qenë e lumtur së bashku. Ai shkoi pas mendjes së nënës së tij, që për fat të keq nuk logjikoi asnjëherë drejt për të mirën e djalit të saj dhe familjes. E pra miq, një histori që na tregon se jo gjithmonë prindërit gjykojnë siç duhet. Shpesh, për shkak të rrethanave të ndryshme, i shtyjnë fëmijët në gabime me pasoja të mëdha në jetë, si në këtë rast. Nëse ju pëlqeu kjo histori, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më shumë video si kjo.